Përshëndetje të gjithëve. Tashmë ka një mënyrë të re se si ju mund të mbështesni prodhimin e videove të reja të Tabus dhe Tabun dhe punën time. Kjo është nëpërmjet butonit donate në webfaqen e Tabus, tabu menu donate dhe më mbështesni mua dhe prodhimin e videove të reja. Thon kjo, mendoj që duhet t'ja bëni dhe subscribe kanalit të Tabus dhe kanalit të ri Tabu Albania. Ciao, jemi në videon tjetër.